Tani çmimet variojnë nga 40 euro deri në 80 euro. Domethënë që janë variabël, varet nga dhoma, nga pozicioni, nga hapësirat. Këto janë variabël. Çmimet janë të mira. Çmimet e dhomave në Shqipëri janë të mira. Ajo që doja unë të theksoja është që ne duhet të vrasim mendjen dhe të realizojmë atë që kush është arsyeja që një turist vjen në Shqipëri. Dhe të rreshtojmë gjithë pikat dhe të plotësojmë gjithë pikat që kush janë arsyet që një turist duhet vinë në Shqipëri. Ku këtu hyn pozicioni gjeografik, klima, ajri, paketa turistike, tjetër është vlerat muzeale dhe historike që ne kemi dhe kam një sugjerim për Durrësin, ku është qyteti më i vjetër në Shqipëri, ku ka vlera historike dhe muzeale shumë interesante për turistët e huaj, po edhe për turistët vendas. Kam përshtypjen që duhet një punë më e madhe për t'i publikuar çik më shumë në guida turistike dhe për t'i bërë një marketing më të mirë, por ajo që është më rëndësishme është për t'i bërë të vizitueshme dhe për të krijuar akses për turistët e huaj dhe vendas për t'i vizituar këto monumente kulture dhe historike që ne kemi, për të krijuar më shumë hapësira, për të krijuar më shumë komoditet, që turisti të jetë sa më komod për shku për t'i vizitu këto vende. Faktikisht ne kemi bërë dhe paketa ku janë përfshirë dhe mjesi dhe dreka dhe darka. Dhe paka shumë shkon për një qift, shkon ke 80 euro dita. Që është një ofertë shumë e mirë, domethënë për të bërë plazhin, për të pasur ushqimin e paguar, parkimin e gjitha gjërat dhe fjetin. Duke qenë se jugu punon vetëm 2 muaj, ato si më thon për të mbuluar shpenzimet që kanë ndoshta rrisin edhe çmimet, duke qenë edhe kufizuar edhe mundësia akomoduese prap ato rrisin çmimet sepse 2 muaj kanë sezonin. Kam përshtypjen që nuk është kjo që e prish imazhin, por imazhin e prish cilësia e shërbimit dhe cilësia e prodhimit. Në qoftë se këto të dyja do jenë rregull, pastaj për çmimin nuk është se dikush turist vendas apo i huaj mund të ketë një pretendim. Durrësi ka qenë gjithmonë qyteti më i madh turistik dhe qyteti më me eksperiencë në fushën e turizmit. Dhe Durrësi, si më thon, pak a shumë e shikon veten në konkurrencë me Malin e Zi. Duke qenë se të vëshoja akomoduese është ulë, ne themi që kemi paketa konkurruese këtë vit, por shpresojmë që edhe prodhimi vendas do bëjë një ulje të çmimeve nëpër restorante. Dhe ajo që ne na intereson më shumë është të përdorim prodhimin vendas, sepse prodhimi vendas gjithmonë do jetë më i mirë, gjithmonë do jetë më i freskët, gjithmonë do jetë më i kontrolluar, je më afër prodhuesit edhe në një farë mënyre për ta reklamuar mallin. Domethënë kemi gjithmonë favore. Kështu që mendoj që ne duhet mbulim këmbë vetëm në rritjen e cilësisë shërbimit, ku shkollat private, shkollat shtetërore po punojnë dhe duket që ka një interes, domethënë nga të rinj që duan të angazhohen në fushën e turizmit si kamarierë, si panaker, si kuzhinierë.